Mëngjesin e kësaj të mërkurë rreth orës 8:50, teksa ecte në këmbë me djalin e vogël për dore për ta çuar në kopësht në zonën e ish-bllokut, tre persona goditën me sende të forta avokatin Sokol Mëngjesi, i njohur nga publiku si mbrojtës i Sali Berishës. Avokati mori dëmtime në kokë dhe u dërgua në spitalin e traumës nën kujdesin e mjekëve, në gjendje të stabilizuar siç thon burime zyrtare nga bluzat e bardha. Policia e Tiranës në një njoftim publik thot se është angazhuar bashkë me policinë e shtetit në identifikimin e autorëve dhe shkakun e sulmit. Njëri prej tre agresorëve është identifikuar nga Blut, është kryer kontroll në banesën e tij, por nuk është gjetur. Për zbulimin e dy të tjerëve pritet të ndihmojnë edhe kamerat e sigurisë përreth, që deri tani kanë fiksuar tre persona të veshur me të zeza dhe me kapele. Dhunimi i avokatit të Berishës, nga sa hetuesit dyshojnë deri më tani, mendohet të ketë qenë i planifikuar. Autorët dyshohet se ndiqnin prej disa ditësh Sokol Mëngjesin, derisa i bën prit në një itinerar që e kryente çdo mëngjes. Të pamaskuar ata afrohen dhe fillimisht e qellojnë me shpulla. Përmes pamjeve hetuesit kanë kuptuar se autorët dhe avokati Mëngjesi kanë diskutuar fillimisht me njëri tjetrin. Më pas ata e qellojnë me leva, doreza metalike, sende të forta, duke shkaktuar dëmtime në kokë dhe në trup. Dëshmia e avokatit pritet të merret pasi të përfundojë ekzaminimi mjekësor. Në spitalin e traumës e vizitoi Argita Maltezi, vajza e ish kryeministrit Berisha dhe kroj policisë Tiranës Tonin Vocaj. Nga rithemëlimi, zëdhënësja Floriana Garo tha se autorët janë urdhëruar nga Edi Rama për të sulmuar avokatin e Berishës dhe, siç thekson, kryeministri do të mbajë përgjegjësi personale për këtë akt. Ky është një akt kriminal dhe hakmarrje e verbër primitive e Edi Ramës ndaj profesor Sokol Mëngjesit, sepse ai, së bashku me kolegët e tij, faktuan para shqiptarëve se procesi gjyqësor kundër kryetarit Partisë Demokratike është një proces kryekput politik. Dhuna ndaj juristit Sokol Mëngjesi mori vëmendje edhe të deputetëve të Komisionit Parlamentar të Ligjeve. Autorët e kësaj dhune të vijen përpara përgjegjësisë penale, ku nuk ka studim të ligjit dhe qytetarët po bëjnë vetë gjyqësi. Thirrje të gjitha organeve të hetojnë dhe të nxjerrin përpara përgjegjësisë fajtorët, pa arritur ne në konkluzione. Dhuna është e dënueshme, është e papranueshme. Nga viti 2009, Mëngjesi ka marrë licencën e avokatit nga Dhoma Kombëtare e Avokatisë Shqipëri. Ai është një nga avokatët e ish kryeministrit Sali Berisha në hetim nga SPAK për aferën Partizani, por ka pasur edhe të tjerë klient VIP kur ka mbrojtur Mirel Mërtinin dhe Klodian Zoto në çështjen e inceneratorit të Tiranës. Dhoma Avokatisë Shqipërisë thotë se sulmi ndaj Mëngjesit nuk është rasti izoluar, duke theksuar se kërcënimi i avokatëve për shkak të detyrës është një situatë e vështirë që duhet vlerësuar maksimalisht. Edhe Universiteti i Tiranës dënoi sulmin ndaj pedagogut me besimin se policia dhe prokuroria do të zbardhë sa më shpejt autorët dhe motivet. Avokati Mëngjesi, me një CV të pasur, ka drejtuar për rreth një vit Fakultetin e Drejtësisë në pozicionin e dekanit, ndërsa aktualisht është pedagog. Ai ka mbaruar Fakultetin e Drejtësisë Demokratikus në Greqi në vitin 2004.